Un jam Elian Taninin. Elian, mirë se erdhe. Mirë dita, shumë kënaqësi, gëzuar ditën e premte, ëh. Bash duke folur për moralin. E kështu e kemi para pushimit, po dhe një premte që na largon nga këto ngjarjet dhe na bashkon, na largon me këto ngjarje. Me ngjarje të tjera, ngjarje politike dhe që na çon te kultura. Tani, përse Bashkia e Tiranës sjell, zbulon mes polemikave murale, çfarë qëllimi ka dhe nëse ke një informacion, do të duhet për të kemi jurist këtu, po meqense ti ndje këto aktivitete ka se jo. Bazë dëgjoj ja, njëra është kjo. Edhe disa punë të mia. Shumë bukur që e hapët dhe këtë më pëlqen. Ashtu, bëjmë një qokë dhe familjes. Kjo është Nemo, do të flasim dhe këtë. Po, shumë artisti fanë. Lëri një herë këto dhe më thuaj këtë që të pyta dhe pas taj do të... E di që të nga të smojnë, ti nuk rido. Po, pa tjetër, e para njerë, shumë mirë që një institucion shtetror, ose qoftë një ministri, ose qoftë një bashki, meret me moralet e qytetit. Kanë bazë ligjore këto, si që janë diskutimet? Bazë ligjore të tipit qfarë? Po, ka të drejtë të bëhen të tjera, të rëndosën, ose si funksionë. Sigurisht, sepse muri fasada e kryeqytetit, ose një qyteti i përket shtetit, në këtë rast institucionit bashkisë, jo banorve. Po, qytetarët janë dakord për këto? Po ti, ja do ju them unë, po ti au lësh në dorë banorve fasadën, ata ti ju e keni parë se çka kanë bërë, se si e kanë sjellë banorët. Një ju janë balkonin portokalli, një të verdh. Po edhe më shumë se kaq, shtesa jo shtesa, kjo shtesa është një fenomen tjetër që ka qenë. Lëre, mos syke shtesa, se ka ardhur me vonesë, to ka shumë. Ka qenë edhe nëpër bienale ka marr pjesë. Ja, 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 ku jemi. Kja këtu për shumë murale ke edhe si për shtesës, apo gjithsesi për. Jo, kjo është muret e Ministrisë Arsimit në Rrugë Durrës. Jo, ishte, po. Ajo që kanë bërë unë nuk para të mësimshyri është një shtesë, për shkak kjo është një shtesë dhe është evidentuar kështu sepse unë vendos të verdhën në përvende ku ka shtesa, për shumë. Kjo është një tjetër që të kuptohet dhe të bëhet ndarja për mes. Të drejta dhe bazë ligjore ka, sepse e vendos institucionin se qëfar do bëhet me fasadën. Tani, sa përqinde është bërë kështu? Tirana? Po Tirana, se unë nuk e di, të ketë nisë ma dhe në qytetet tjera? Po kanë qytetet tjera, është Elidona Liti që kuratori i muraleve të tanishme që bëhet në Tiranë, Viktori, artisti, që ka bërë edhe në për qytetet të tjera, edhe për shumë më duket se ka bërë në Dimal. Po, tani, vinë Tiran për shkak minutave, se ndoshta shkemi javën tjetër edhe në Dimal, po. Ta prekim pak. Po, këtu, ja, shiko tani, se kam shumë qef. Ja, ti pse e kështë? Është një murale e Nemos, ose e gjeni në përjetet sociale Who is Nemo. Po. Është një artist shumë i famshëm, që veprat e ti gjenden dhe në Tate Modern Museum. Pra një artist që gjendet në Tate, do të thotë që është një artist që ka vlera. Në një vend, po, ato janë, duhet të jenë shkruar shemën një Rama Velje. Duhet të jenë shkruar pas i ka dalë muralja. Është një murale e bërë pas palateve. Pra, si thush, nuk është në qendër, nuk është në ballë, nuk është në trotuar. Është në, si thush, në pjesën e pasme të palateve. Çfarë do të thuash me këtë që vërtet është kështu po është pas çfarë? Artisti i ka të gjitha punët e tilla. Nuk ka asnjë punë me etik të pastër. Pra, që këtu jemi, që këtu na vjen dot dhe na vjen turp nga vetja jon për atë që i kemi krijuar shoqërisë edhe vetvetes, duke parë një murale të tillë. U hodhën të gjithë superiorët, gjithologët, artistët, jo artistë, po, mendimtarët, gazetarët, intelektualet janë një punë tjetër në të... E mirë, pse dhe ata i pashu, po hajde. I keni të asa, atje janë shumë më mirë. Dhe nuk e pranuan se u vjen turp nga vetja. Po të klikoni Nemon, do shikoni që në qytete shumë të zhvilluara se Tirana, ka punë të tilla në qëndër, në balin të rrugve kryesore. Afër institucioneve. Dekor, sepse popullësia ati, qytetarët ati mund të duan. Ka një nivel, jo, ka një nivel tjetër mendor. Po, prapo, e duan, unë e thashe duan. Edhe shqiptarët. Tani, tek ajo, këtu, komuniteti aty, shpyetur të kjo tjetra, të tjetra, kudo ku ne kemi, vepra tila, janë pyetur, a duhet që të ketë një harmonisë, unë do jetoj aty për shumë. U qua komuniteti dhe bërë një peticion në dinin time dhe u fshi muralja. Për mua nuk duhesh e fshirë, sepse kudo ku shkon Nemo, ka turista. Kjo është e vjetër, e garantuar. A duhet studiuar pas të ku ta vëmë, ose ku ta? Kjo është një murale, për shumë, që ka dalë në një nga 10 muralet më të famshme në Europë. Diçka e tillë është bërë lajmë. Është bërë lajmë dhe kontakt. Ku shikoni trishtimin ju, se e digjovat atë një person tjetër që e ka mafër, dhe më bëri për shtypje, a jeton dhe në Vjenë,
Edhe Viena nuk ka kështu lloj situatash, se kuptohet, është arkitektura dhe po. Nuk të lë të ose kanë përlagje të tjera. Po, kam ku e shikoni trishtimin ju sepse pyetja është interesante. Jo, unë referova atje, nuk do të shkoj fare te kjo. Referova zërave që e thon kështu. Sepse për shembull, po pyetesh mua, unë them për shembull që a po, dhe diku Elian është janë përdorur ngjyra shumë të forta. Do të thonë është evazive kjo, nuk është se unë personalisht zgjedh të punoj me ngjyra të forta, po, sepse klima, dielli, shiu. Po, po kjo nuk do të thotë që gjithë e kanë për kraj. Sikurse edhe çështjen e zymtësisë apo trishtimit, kjo që është evazive. Unë nuk bëj njerëz sepse nuk më pëlqen figura e njerëzit. Nuk e duroj dot në punën time ta shpall njeriun në qytet. Është çështë konceptuale personale. Po, edhe unë kam, nuk po pëlqejnë. Nuk mjafton që ndeshemi me gjithë idiotët e mundshëm çdo ditë tani të shohim edhe njeriun. Edhe mëse ose kjo, fëmijëve ose deformimi që bëhet. Kjo është çështje personale, është e edhe gjithashtu po. Moralia që është në këtë rast nuk ka ndonjë problem, për shkakun kjo që është pas shpinën suaj ose që përshëhon përballë nuk ka ndonjë problem, tregon një njerëz që është i dhënë pas telefonit. Po ti vini re, shumica e fytyrave njerëzore që janë nëpër murale nuk tregojnë ndonjë, nuk kanë ndonjë problematik, nuk kanë ndonjë zhbërje. Urdhroni për shkakun kjo vajza me lule, që mund të jetë një dedikim dashurie për shkakun kjo morale. Jo jep ju ndonjë trishtim, edhe po ju dha ju ndonjë trishtim, nuk është ndonjë problem i madh. Asgjë, zero. Zero. Zero sepse për mua, për shkakun është duhet komunë Parisit. Duhet të ata që jetojnë aty dhe tjetra pastaj nëse do të pyesë njëri pse ka bër, po më që ti thash që ma hapë lojën. Po them që është një faqe kallkan. Ne diku Tiranës si thonim që shikoj si është bër çështja urbanistike se këtë andej, tani kemi edhe këtë elementin që shkon me këtë ndërtesa të rrumuj edhe futesh në një botë tjetër, po varet çfarë ngjyrimi kanë menduar ti japi. Të cilët i shkojnë të gjitha llojet. Ngjyrimi mund t'i japë. Shkojnë të gjitha llojet e gjërave. Edhe kur kryeministri Leo Tiranën në ngjyra, të gjithë ne u shqetësuam për ngjyrat. Nuk ka rëndësi, ishte veprim i mirë apo ishte veprim i keq, por më ishte veprim shumë i mirë që solli një lloj shpresë shumë interesante, dhe që i zgjoj njerëzit nga ajo gria e pasuvatuar dhe e rënë. Edhe moralit këtë lloj loje fenomeni kanë. Pastaj mos të gabojmë edhe për diçka tjetër. Këto janë nëse pashket e mia në prenjes. Ja, për shembull. Më fal, them diçka. Sa s'ke çi thua, është e bukur për shembull, duke ti. Është e bukur për ju, s'është e bukur për mua. Okej. Mos harrojmë edhe diçka tjetër. Në këtë qytet, çfarë lloj gjëje të bukur të bësh, do të ta ndosin. Do ndyhet patjetër se njerëzit nuk janë kultivuar, nuk janë mësuar. Nuk bie dakord totalisht. Nuk bini dakord. Më thoni një gjë të bukur që është bërë në këtë qytet, edhe që njerëzit nuk e kanë. Po duhet ta ndajmë masën me polemikat, se nëse nuk do të përflitesh Elian, do të ishe shumë herë më keq se sa fakti që diskutohen. Ktu bie dakord me mua? Je shumë dakord, edhe shumë mirë që flitesh. Po, dhe që flitet. Edhe për keq. Po dhe të thuash tani që, shiko, këtu asi gjë e bukur nuk përqafohet, unë prap nuk jam dakord me ty. Pse? Okay. Mund të jetë evazive, mund të ndahen me nivele, mund të... Ju jeni dakord që nuk ka gjëra të bukura? Po, si? Ju jeni dakord që nuk ka gjëra të bukura? Jo, s'u kam thënë. Okej, dakord. Ka gjëra të bukura, po e bukur. Do të thënë as atje as këtu. Po ka pra, po nuk mund ta përgjigjësh. Sikurse edhe shoqëri nuk e tani. Po dalim tek thelbi i gjës. Sigurisht në art nuk është se ka korniza. Të gjitha janë mbetura kështu ka qenë dhe kështu ka për të qenë dhe prandaj është art. Po unë shikoj që kanë gjallur një lloj reagimi kur vjen puna tek komunitetet fetare, tek shihet banalizim, ka shumë interpretime. Komunitetet fetare reagojnë për muralet e qytetit, X qyteti, s'ka rëndësi për një gjë, ngjyrash në qytet. Kur vjen koha që ti reagon për komunitetet fetare, çmenen gjithë. Pse, në çfarë aspekti? Së lejnë komunitetet fetare të flasësh për ta. Komunitetet fetare mund të duhet flasin për bojën e një gjëje që rrit 2-3 vjet atje edhe ikën edhe nuk është po, nuk është bazike. Po, sa ta ka në kuadër të parimeve si funksionon feja, si duhet të jetë shoqëria në kontinent. Po, provoni, për çfarë duhet të flisni? Për çfarë nuk na pranojnë të flasim? Provoni të flisni me komunitetet fetare të cilët e trysnojnë individin atje ku janë dhe nuk e bëjnë atë të reagoj ashtu siç duhet në kohën e dur dhe pastaj do të shohim. Asta ka ndaluar njëri ta bëjë. Asta ka ndaluar ta bëjë njëri dhe asta ka ndalojmë dot çfarë të flasim. Po provoni të flisni edhe do shikoni se si ngrysen edhe se si nuk duan të ndeshen, s'duan të flasësh për ta.
Kjo është normale, se nuk ne kanë mbyllë gojën. Nuk thash që kanë mbyllë gojën, thash që e kthejnë ndryshe muhabetin duke i dhënë tonë pozitiviteti punës tyre. Nuk e pranojnë tjetrin. Është çështje tjetër. Do me thënë, kjo që thoni ju me atë që realisht ato kanë shfaqur si reagim. Nuk është një problem i madh mërzitë në komunitetet fetare për sa ngjyra në qytet ose nuk i prish punë. Komunitetet fetare kanë edhe të tjera të zgjidhin pronët pastaj të merren me ngjyrat. Ja, ta mund të bëjnë të dyja për shkak. Po le të bëjnë të dyja, po njërin ta bëjnë një çik më mirë, se u takon të merren më mirë me atë që u takon. Po flisja për atë pjesën e fesë, jo të parave, jo të parave dhe influenza, po flisja për atë pjesën që ka të bëjë me modelin që ne përcjellim, ose për shumë për ekspozimin e fëmijëve. Kush, po të pyesi gazetar, hiqi emocionet. Tani do të pyesi gazetar, hiqi mendimet e tua, por tas do të ftojnë në debat, se unë kam miq gjithë edhe vinë në këtë studio. Tani, ku kanë qenë, po të pyesi gazetar, ku kanë qenë ata më skeptik? Çfarë nuk e ka pëlqyer tek këto morale? Ku ka reaguar më fort? Se ti ke ndjekur më afër se unë. Po flas me koncept, flas me. Unë ndjek edhe për shkak të kënaqësisë dhe të interesit. Po, vetëm përfshirjes që ke. Përfshirjes që kam në të, për shembull, kam parë debate, ja, për mua kjo është një kryevepër, një punë. Për shembull, për mua qyteti për shihet e mia do gjëra abstrakte. Për mua si unë përkas kësaj lloj natyre. Po, e qartë. Vepra që ka pasur dhe që ka hasur më shumë debate që unë kam parë është ajo vajza te rrugët barikadave, mbi vilën e doktor Petrelës, që i është vënë dora mbi sup. Është një vepër e porositur, është portreti një fëmije real, ku është deklaruar që është dora e nënës. Edhe për punën time që kaloi pak më përpara, që është në komunë Parisit, ose palati i peshkut, palati që është me gjysëm hark, ja ky që pëndikim tani, qas bom banorët. Jo banorët, po edhe Facebooku, edhe më falë, shpra gabim, jo banorët. Di që banorët janë pyetur, a doni të asuvatojmë të palat, a do jepni kontributin për këtë palat, do bëhet me kështu lloj ngjyra shky palat, dhe asë njëri nuk reagoj për, nuk shpreu, nuk dha çerekun e të ardhurave, që palatit të suvatohej. Dhe kur palati u bë shumë i bukur, për shkakun do dalet edhe fëmia që lash për gjysmë kohë. Se më ikën nga. Kur palati u bë shumë i bukur, than banorët, po pjesën nga mbrapa do ta bëni? Nuk e bënin dot banorët pjesën nga mbrapa, pse duhet ta bëj shteti? Dalim te golca, te vajza e vogël. Po. Është një vepër që ka hasur, që ka debate nga ata që e shajnë institucionin dhe nga ata që rrin pak larg institucioneve përkatëse në këtë rast bashkisë. Nuk shohë në një problem të madhë se një dorë që tashmë është deklaruar i prish punë një fëmije. Ajo dora mund tjetë dhe një dorë e babajt, mund tjetë dhe një dorë e një nëne që ka punuar fort dhe që ka dorën e egrë ose të vrarë. Si bashkollore, pa, po. Që duket me element bashkollore. Pra, po të duan të japim konotacione negative çdo gjëje, shumë e thjeshtë për ta gjetur. Mua më vjen keq që ngjyrave dhe formave po. Ne u vazhdojmë dhe u japim sens negativ. Është turp. Deri në çfarë? Mirë, dakor, se ti e shikon edhe si përfshirë edhe si ngjyrës dhe formës ti japësh konotacione negative. Po, si do... ne këtu kemi qenë bashkë, si kemi folur për Nën Terezën që ishte një Nën Terezë jo e larmishme për popullin shqiptar, i cili e çan udhën e historisë tashmë me penë, me politike, me shumë gjëra tjera. Jo, unë nuk marrë për si për që të bëj debat dhe diskutime të se. E kam dhe pak me pasion dhe porruhe me shumë vetë përmbajtje. E kam dhe me shumë pasion. Po përpiqem të jem të kornizat e personit që të kaftuar, kështu që... Po të duam të gjem negativitet, shto gjëje, i gjem. Pra, po deri në çfarë mase do të na i bëni Tiranën, kështu. Nuk e bëj unë Tiranën. Unë kur marrë leje... E bëj Tiranën. Po ti e di pra, Elian, ti e di se ti je interesuar si gazetar, nuk po them tani. Tirana duhet bërë kështu në të gjithë masën. Ngjyra ngjyra. Patjetër, sepse është një kull këtu, një pallati vjetër këtu, një ngjyrë këtu, një kështu. Është çfarë tipologji e qyteti është këtu? Është një qytet që nga e shkuara urbanistike nuk ofron asgjë. Nga e ardhmja ka diçka dhe ato që janë kot së koti le të ngjyhen me para fabrikatet që ndjenden kudo në periferitë të Tiranës, janë më bukur me ngjyra se sa ky pallat që shikoni tani në shpinën tuaj, është një pallat që do prishet shumë shpejt.
Do prishet. Është është një pallat që ishte rrezik për nuk e di, nuk e di, nuk e di. Është mund të jetë atë kategori që s'ka si pushë ndryshe, po. Patjetër. Po është një pallat që ishte i pasuvatuar, ka një histori të vetën të Voçkës që quhet pallati i peshkut, ku aty poshtën ka të parë shiteshe peshku për bllokun në kohën e diktaturës, vetëm për bllokun dhe unë çfarë bëra disa simbolika peshkish të varur. Eda, në, shiko, këto, në kjo nuk është shqetësim. Po lexoni Google-in për këtë pallat. Të huajt. Shprehen pozitiv. Po pra, dhe unë këtë të thoja. Çka kanë të huaj që, më ndryshe nga ne kanë? Jo, nuk po thoja këto. Unë po thoja tjetër gjë për ta ndarë. Nuk ka përshtypjen se polemika ka krijuar pikërisht kjo gjë se ne kemi këto ngjyrat aty. Këtu po flasim për çështje të moralit, mënyrës se si shkon, për cilët mesazhi, se këtu nuk kemi ndonjë mesazh që thua. Nuk gjen dot nga këto gjëra. Të tmerrshëm, tu s'ka as mesazh. Kur them ura gjoshëria është tek ai degradimi, tek formimi, tek brezat, tek mesazhi që jepet, po shkojnë edhe tek shturja dynjaja Elian. Ty s'do të pëlqen. Ti bëj një pyetje. Jo. Ti s'do më përshpejt, ti do më përgjigjesh. E fundit. Pra, do të përgjigjem me pyetje konstatim. Nëse qytetin e Tiranës, disa zonat caktuara, vendosin që ta pikturojnë disa artistë shumë të famshëm në të gjithë botën, për të cilët turistët bëjnë guida në përbot për të ndjekur muralet e tyre. Po. Dhe nëse disa hapësira pikturohen nga këta njerëz, çfarë i sjell qytetit, dëm apo pozitivitet. Fillimisht të cili debat një herë. Që kjo gjëja mos bëhet me idenë e Elianit, Aidës apo të dikujt tjetër. Ka një grup që vendos. Të diskutojnë. Ta shu, dhe nëse pastaj nuk pjes... mund të diskutojnë banorët për këtë gjëra. Do të rrinë shumë lart. Unë do si mund të vishtit ma bësh pallatin ngjyra ngjyra. S'dua un ku dalte lulishtja ime të shikoj këto ngjyra të artit ton. Si që nga kjo kështu. Vendoset një vepër nudo në park, ha? Ndiku në një hapësirë ku banojnë disa njerëz. Dalin prindrit të lemeritur dhe thonë, na hiqni këtë nudon se na... Po, pa tjetër, se na nudizon, po. Se më ku jemi këtu? Të heqim, do ta flasim prapë. Po ju ku jeni që vini, unë dua ta kem pallatin të bardh, ashtu siç e kam bler në projekt. Dhe një ditë bukur vjen ti dhe ma bën ngjyra ngjyra, unë sfidoj tek lagja ime ashtu. Është tjetër gjë kjo. Nuk janë bër projekte në për pallate që kanë qenë të bardha edhe që banorët jetojnë dha aty Elian, siç jetojnë te pallati i bardh. Banorët janë pyetur. Pra ndaj të mund që banorët, a është e së duhet të dalim në pikën zero, a është e mirë kuptuar, e studuar dhe sigur që në artë nuk ka limite, po disa korniza, a mund të ketë kur bëhet fjalë për vepra kaj, së është tjetër gjë që farë unë zjedh me fëmin tim të qoj, ku të qoj dhe qëfar arti ti të regoj, dhe është tjetër gjë të nëzjerë të luaj ke lulishtja për cilën, a i sa më ka ngellë shqyqy që e kam paguar e tjerë e tjerë, dhe kur më ngre kokën lartë, më shikon intimitetin a atyre njerëzve, pëse duhet? Në lulishtën pram banesës suaj, në atë lulishtë që është, vendoset një nudo që ka lidhje me një histori të caktuar pozitive për vendin. Nuk ka rëndësi se kush mund tjetë. Tani banorët qohen dhe protestojnë kundër asaj nudoje që është vendosur. Skulptur, thash, jo piktur. Pra flasim skulptur është një gjë më robuste, më e fortë, që qëndron atje, e ka bërë një artist shumë i famshëm. Po, mos pje fare leksionet e artit, e di. Dhe ata që la ndjekin e din. Banorët e heqin. Banorët duan ta heqin. Tani do të pyesin banorët për një nudo që duhet hiqet? Si thoni ju? Po. Pse? Banorët janë totalisht nuk dinë se ç'është një nudo. Po. Kan komplekse seksuale, janë të frustruar. Sepse është nudo, nuk janë ngjyrat e tua të bukura aty. Sepse është nudo. Kjo është çështje shijesh. Kjo është është shiesh që thoni ju. Po nuk prish pun një nudo në park. S'dua më fare, nuk ma dikton ti mua se si se po e bëjmë debat me ty. Kush jeni ju që duhet pyeteni për një nudo? Po ju kush jeni që para unë që e blej 1000 euro, 200 euro, 5 euro, 3 euro, 3 lek banesën time dhe e kam llogaritur që fëmia i ndorritet në këtë ambient, mi sjellësh nudon aty? Mi sjell diçka të bukur, sepse nudo. Mi sjell diçka të bukur, mi sjell ngjyra duke më pyetur. Sepse nudo të tilla kanë në të gjithë botën. Kanë në të gjithë botën. Ku janë ato fëmijët? Po shkoj që janë kopësht atë. Pastaj jo, hyn në debat tjetër pastaj. Është debati tërë nëse dhe qënë... Ate ta bim kopshtin ashtu atë. Edhe nuk e bëm dot pra. Edhe në proborët e kopshteve të botës, në Vjenë kam parun, ka vepra arti abstrakte. Nuk është quar njëri në proborët të... Po pra po. Të shaj, të fymi, të hinqi... Po s'po flasim pra të artin e Vjenës, po flasim për këtë shoqërin tonë këtu, me mjaft trazira, me mjaft grupe, me mjaft modelet formimit, me mjaft pasoja, plak, shu që... E lëm të hapur për të diskutuar herë tjetër të premte, se thej që të premte do për se kam të ftuar të radhës. Ok, do të diskutojmë, po e lejmë për... Dishat njësë edukimi. Po edukua fëmija si shduhet,
çdo gjë është mbaruar pozitivisht. Mirë, mirë. Po, jo, është çështje stresi, më nuk duash, është shije, pse duhet më vesh nudo, verë nudo. Ku do? Ta fus në dollap. Po ku duash, po vore bëj ti në mes Tiranës, ngrej një nga këto kullat 20 kaçe, bëje të gjithën nudo erotike, do vim ta frekuentojmë. Po jo të më vesh aty ke pallati. Edhe pra do thoni ju banorët e Tiranës. Jo, s'do themi, s'do themi. Se sta pyetët pra. S'do themi, s'do themi. U bëra flasim prandaj. Nuk ishte qendrimi im, po për shkak të polemikave dhe do ju referova duke improvisuar ato që kanë ngjallur reagime, se duhet ta shpjegoj. Diçka për do ishte mirë flisim diçka për veprat e parkut në Tiranë ose më gjatë. Po, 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 pritse i themi pas, pastaj mbyllim. Faleminderit Elian. Pas për të Faleminderit Elian.